Jam Toni Dovlani nga spektakli Dancing with the Stars, e jeni të shikuar Alba Life. Congratulations, Alba Life TV, on your 5th year anniversary. And thank you for all you do for the Albanian American community in our city. Detje të dashur bashkëdhetar, jemi këtu në Gjirokastrën Antike, në mëmëdheun ton që na mungon aq shumë. Sapo kemi mbritur në shtëpinë e shkrimtarit të mirë njohur Jorgo Telo, që shpeshherë u ka prezantuar me shkrimet tona dhe veçanërisht me poezitë e tij aq të ndjera për mëmëdheun ton dhe për popullin shqiptar. Mirëdita zoti Jorgo. Mirëser. Ishte kënaqësia e televizionit Alba Life që ndodhet pranë shtëpisë së shkrimtarit Jorgo Telo. Nëse ju kujtohet në shkrimin që botova në gazetën e mirënjohur Iliria, shkrimin poeti që ndërton Ura Elberi midis Shqipërisë dhe diasporës. Dhe ndërkohë në fund të shkrimit u betova para diasporës se do të vija të vizitoja shtëpinë tuaj kaj të bukur me një zonjë fisnike dhe që ju shkruani me ndjesi dhe me emocion të veçantë ku mjaft shqiptar dhe dashamirës tuaj i lexojnë ato me kënaqësi të veçantë. Ç'mund mund të na thoni për këtë zoti Jorgo? Premtimin tuaj e mirëprita dhe në fakt i urave një pikë pyetje të vogël. Nuk e besoj se të ka përsëri do oqeani dhe të bije dhe gjerë këtu të kun. Ka është një kënaqësi e veçantë për mua, një vizitë e tillë shumë dashamirëse që shpreh shumë qka të mirë të botës shqiptare, te një person, si puna ime, që ka marrë nga Zagori, nga një trevë rurale, ka marrë në Gjirokastër, në shumë prarësishë në sësore. Po, këtu më da mundësia, që mund ato të shira që kam pasë në jetë, të fushës së krimtarisë, ti flatrojme shumë, të ja flatra. Ju keni shkruajtur gati 13 libra në Moskabohem. Cila është tematika që ju tërheq më shumë? Çherë më ka tërhequr folklori nga e popullit. Me këtë jam mëkuar që në fëmiri. Thash, jam nga një treve, ku është lindur qajumi ma yni math, poeti i shpirtit lirë. Edhe, për ti jemi ndikuar shumë zagorit, mund të themë, rralë janë zagorit që nuk shuajnë do të vargje. Poezia ime, se me poezia ka filluar, mbështetet shumë te folklori. Ndoshta nuk ka tentoj të arrij në folklori të bjerë folklorizëm, thjesht në thjeshtësim. Po, në radhë të mos gjesh ndikim nga folklori në poezinë time. Ta zëm moderne, surrealiste, filozofike, e tjera tjera të sojeve që ka koha sot, por këtë para palqej. Edhe këtu rrahën shumë në të tjetë. Mund të recitoni disa nga poezitë tuaja, pak vargje, nëse keni mundësi ju lutem. Zgjata dorën të arrija pa fundësin, tja merja zotit zotësin dhe zotë të vetëm të bëja dashurin. Shumë vargje të ndjera, një mesazh shumë i bukur për popullin shqiptar. Ju keni qenë mësues në Moskabohem, profesioni juaj është profesioni mësuesis dhe ne të dy jemi kolegë. Çfar kujtoni nga nxënësit tuaj ndonjë gjë tepër të veçantë? Kam dashuruar profesorin e mësuesisë sepse këtu mendoj se kam gjetur veten time. Dhe është një profesion shofistik, nuk kam më bukur se ta të punosh me brezhnje ri që rritet me fëmijë sidomos. E kam filluar punën në lungjëri të Gjirokastrës, punova 4 vjet në rind në anë të në Zagori. Kam punuar me shkolla 8 vjeçare, punova edhe në shkollën e mesme. Pasi mbarova 15 vjet mira në arsim. Ndjeva se ndoshta isha lodhur, nuk e di, po më qenë se merresh edhe shumë me kulturën në shkolla, po shquhet edhe një drejtim tjetër, ai i kulturës dhe kërkova të punoja të pak të një fushë më mirë, më dëndur. Dhe u shkëputa kalova në kulturë, për gjithë se kulturës zagorisë. Po, kam punuar gjithmonë dhe kur isha në kulturë të veçantë, kam punuar me nxënësit e shkollave. Me ata doja më shumë për të aktivizuar në mentalitet kulturore. Kam lexuar me shumë vëmendje librin e bukur Diloiada, një libër shumë i dhimbshëm për të cilën kam shkruar një ese dhe botuar në gazetën Iliria. Çfarë ju shtyu që të shkruani këtë libër mjaft interesant, me fakte dhe dokumente që ju mund t'i thoni më mirë publikut? Ishte një rastësi e lezetshme, e pa pritur lidhja me ibe, me antë internetin, me Eduard Dinon,
nimicun tim, që është në New York. Ai që shëruar në një forum, forumi shqiptar, diçka për familjen e vetë. E persekutuar, e trajtuar jashtëzakonisht rënd nga regjimi i kaluar. E kapa këtë çast, duke u nisur nga emri i Diadile Shepe, të jugtarit të madh, por Edrikut të jashtëzakonshëm, që ka dalë nga Shepër i Zagorisë. Dhe Eduardi, duke njohur diçka nga krimtaria ime dhe nga përgjigjet e mia në pyetje përgjigje i bërim në internet, më bëri ftesën të shkruaj ndonjë poezi të vogël për evenimentet e pa përballueshme të familjes Dilaj, të fisit Dilaj. Ahere, kjo më dha nxitje të madhe, ho, po i kërkova një nder, do më të dërgosh shumë çka ke për familje e për fisit e madhë të Dilajnje, që unë të këndikë më të përshqetem, të jem samë konkret, edhe më dërgoj. Kështu, Lipi më bërë në mënyrë internetike. Kaluan të dhenat oqeanet, e erën të këvurnë, dhe kështu gatua libri. Erën atë formë që e kini parë ju. Si ish mësues, duke dhe një kontribut të vyër në arsimin shqiptar, cili ish mesazhi juaj për shkollën shqipe në diasporë që ju vazhdimisht e keni ndjekur me vëmendje dhe na keni përshëndetur për këtë. Tashti deshën të na përshëndesni gojarisht, jo vetëm televizionin Alba Life, por dhe prindrit dhe nxënësit që do ta shikojnë me vëmendje intervistën tuaj në New York. Realisht jam befasuar kur kam parë dokumentarin e shkollës së familjes Zilos në New York. Është një, ndoshta e pabesueshme, gati një prall të shikosh se si ligjërojnë, cicërojnë fëmijë shqiptarë të New Yorkut, aqë bukur, që e duan gjuhën shqipe aqë bukur, që mësuesit janë aqë të përkushtuar, gati këtë nuk e vërre asë në shkollat tona këtu. Na vjen shumë mirë që mbahet gjallë gjuha një herë, kësoja. Mësoj të tjetë gjuha angleze, po mbahet gjallë gjuha shqipe në diasporë. E kjo për ne që kemi dhe në gjuhë e lërësin në shkollat tona, është një knajsi madhe, nuk po mbetë. Ka ku të vej më mirë. Unë u uroj me gjithë të shpirt për këtë ndërmarit të fiksnike që kini marë për gjumër në Shqipe, për nëzënsi shqiptarë të New Yorkut. Atëve shqiptarë që i të ka nërguar nëzënsi të shkolla juaj. Dhe i përftesi ju kini bërë që të vinë sa më shumë në atë shkollë. E meriton të vinë, të adjojnë këta shqiptarë këtë përftesi ju kini bërë, që të mos hezitojnë, të mos janë anashkallojnë, të hide tuaja, për ti mirë pritur, ashtu si që dinit për ju. Kam lexuar vazhdimisht shkrimet tuaja, librat me poezi dhe çdo gjë tjetër. Dhe ju keni dy dekada që ndodheni i paralizuar. Një shkrimtar kaq vital, si e përballon këtë lodhje fizike? I vime që më krijuar nga shëndeti i plogët, ndoshta më e zauruar, më plotësuar me një tjetër mundësi që më dha bota internetike e kompjuterit. Kam punuar me makinë shkrimi, me stilas, me stilograf. Po edhe koha që kompjuteri më më bëshi boslo më. Tira primin e të tira që si realizoja do me një dorë, që jam më të një. Edhe koha që më tërsuar me këtë, edhe te letësia, te krimtaria, unë gjitha vetën, te interneti gjitha vetën. Nuk lezoj më shumë në internet se sa më bëlej libra, se nuk i shpëndaj do libra di më banë në shtëpi. Nuk da do të shes libra, andej këndej, ose të tërgoj. Në përshkitore të ndryshme. E di që në shkitore vërë më shumë të plerë një katolinë e një celulat, së sa të plerë një liber. Interesi për lezimin është i voglë. Mirë atë, ka shumë dashamirës të cilët i kërkojnë librat. Këtu e gjera vetëm. E të kjo ma plëson, bo shlëkon shëndetësor që kam ma kryoj shëndeti. E emër të televizionit Alba Life, ju urojmë jetë gjatë dhe mos ju shteroft pena kur. Në uroj që televizionit Alba Life të ketë jetë samë të gjatë, samë për të bëj gatë në synimet që i ka vënë vetës për të realizuar shpirtin shqiptar në botën demokratike amerikane. Të dashur bashkëdhetar, ndoqët intervistën me shkrimtarin e mirë njohur, zotin Jorgo Telo. Solli për ju, Kozeta Zylo, gazetare pranë televizionit Alba Life New York.